on this day. 1881, lindi Pablo Picasso, piktor spanjoll. 1888, lindi Richard Byrd, njeriu i parë që ka parë polin verjor. 1939, lindi Rifat Kukaj, prozator, poet, dramaturg shqiptar. 1952, ditëlindja e Nazmie Hoxha, këngëtare e muzikës popullore. 1973, vdes në Addis Ababa, në moshën 41 vjeçare, atleti etiopian me famë botërore, Abebe Bikila. 1976, lindi Ahmad Al-Duki, futbolist i Arabisë Saudite. 1984, ka ditën e lindjes Katy Perry, këngëtare dhe aktore amerikane. 25 tetor 1986, ka lindur Kiara, këngëtare modele kërcimtare amerikane.